sipas rregullores. Zoti Baçi? Po, faleminderit zonja drejtuese seancës. Së pari më lejoni të them që e kam për procedurë dhe në mos e paragjykoni fjalën time që në kryet herës për ndërprerë, siç e keni zakon të shkelni rregulloren. Doja të ngrija çështjen e masës që mirni gjithmonë për deputetët e opozitës pavarësisht sjelljes tyre që është brenda etikës. Keni propozuar një masë, jo ju, po disa deputetë të majorancës, dhe unë do të kërkoja me shumë respekt nga deputetë e majorancës, nga ata kolegë të nderuar firmëtarë, që janë shqetësuar nga sjellja e deputetëve të opozitës në seancën e kaluar dhe kanë propozuar masë për deputetët e opozitës. E pare punës do t'ju bëja një thirrje, është e turpshme që përdoreni nga kreu juaj, nga kryeministri juaj, duke propozuar masa pa ditur fare, pa parë dhe pa dëgjuar asnjë gjë. Dhe do të thoja komisioni etikës që nuk ka as pak etik, nuk e di pse nuk paraqet prova filmike kur deputetët vënë dhe paraqiten te komisioni etikës, dhe pse bëjnë diferencim në marrjen e masave, kur ne kishit propozuar një 4 apo 5 deputet për mas, kini përjashtuar vetëm deputetin Flamur Noka, sekretarin e përgjithshëm të Partisë Demokratike, me 10 ditë, e keni mësuar dorën mirë me atë. Për deputetet e tjerë nuk e di se çfarë mase dha të vërejtje me paralajmërim, apo ndoshta pushim nga puna, se mund të shpikni çfarë të doni, mund të quani edhe punë këtë, po në fakt është mision. Si dhe do t'ju lutesha që në vazhdimësi mundohuni të zbatoni rregulloren e kuvendit, mundohuni që rregulloria e kuvendit jetë e drejtë për të gjithë deputetët, si të majorancës dhe të opozitës, lini diversionin, lini presionin mënjan, tashmë opozita është kjo që është, Partia Demokratike është e bashkuar dhe nuk lozin dot më me fjalë që ku jeni ju, kush është Partia Demokratike, ku është Vula dhe ku është Flamuri. Vula dhe Flamuri janë këtu tek Partia Demokratike, se kini më luksin që të talleni dhe të lozni me Partinë Demokratike. Partia Demokratike është këtu, kryetar të Partisë Demokratike është Sali Berisha tashmë, dhe së shpejti duhet ta keni Sali Berishën edhe këtu në parlament, si dhe ju kujtoj juve të i përcillni kryetares kuvendit të mbaj atë fjalë të dhënë publikisht që vendimet për antarësim në grup parlamentar nuk i marr ka grupi parlamentar, po i merr partia. Do t'i vi edhe vërtetimi nga Partia Demokratike që ta bëj pjesë të grupit parlamentar kryetarin e Partisë Demokratike, profesor doktor Sali Berishën. Faleminderit.